Hala bunu beş bak. Saksi është para 35 vjetëve, mbi 6 orë kanë zgjatur luftimet në lagjën Bregu i Diellit, tek hyrja e tretë e blokut tretë, ku luftuan Afrim Zhitia dhe Fare Fazliu, drejsaron heroikisht për çlirimin e Kosovës dhe për dëbimin e forcave okupatore e armike serbe nga Adveuin. Afrimi edhe Fariu ishin udhëheqës televizijës popullore aso kohë dhe pikrisht me ta udhëheqja e organizatës dhe udhëheqja aktiviteteve bëhej nga brenda Kosovës e jo më prej jashtë sikurse deri atëherë. Viti 1989 ka qenë vit i demonstratave shumë të fuqishme dhe shumë të shpeshta gjithandej Kosovës. Një ditë para se të bien heroikisht, kanë marrë pjesë në demonstratën e 1 nëntorit 1989, me që rast masës së demonstruesve i është drejtuar Afrim Zhitia. Në Kosovë po fillonte apartheidi i Serbisë pas okupimit klasik që e pasoi heqjen edhe të asoj autonomie që kishim, ndërkaq Evropa po çlirohej sepse një javë më vonë do të shembej muri i Berlinit. Kur Evropa po çlirohej nga diktatura dhe po bashkohej, në Kosovë po niste apartheidi. Ato kanë qenë rrethona teje të vështira, të paimagjinueshme për neve sot. Dhe në ato rrethona janë kalitur veprimtarët më të denjë, luftarët më të paepur dhe herojt e popullit ton, çfarë janë Afrim Zhitia, Fare Fazliu dhe shumë e shumë të tjerë pastaj që do të vazhdojnë rrugën e tyre deri tek kryengritja gjithpopullore e udhëhequr nga ushtria shërbimtare e Kosovës. Ne nuk e harrojmë asnjëherë prej nga vim, dhe njëkohësisht nuk e harrojmë që pjesën më të madhe të punës dhe kryesore e kanë kryer dëshmorët e kombit, ndërkaq neve të tjerëve na kanë ngelur një pjesë rëndësishme e punës, por megjithatë shumë më e vogël se sa atyre, dhe ajo çfarë duhet të bëjmë tash është që të japim maksimumin me krejt çfarë mundemi e dim në rrugën që na kanë ndriçuar ata. Lavdi Afrim Zhitis, Fare Fazliut dhe gjithë dëshmorëve të kombit. Liria e Kosovës erdhi sepse kishte çlirimtar si Afrim Zhitia dhe Fare Fazliu. Porosia e tyre ishte e qartë, më mirë të vdiset me armë në dorë kundër Serbisë, kundër okupatorit, sesa të jetojmë në robri. Ata jo vetëm që ishin çlirimtar e luftar, por ata ishin edhe intelektual të mëdhenj,
veprat e tyre, shkrimet e tyre, mendimi i tyre politik, na frymëzon edhe sot e kësaj dite. Sepse është mendim politik çlirimtar, është mendim politik i vedijes së lirisë. Ata përmes sakrificës së tyre sublime, duke dhënë edhe jetën për atë dhe, u bën edhe trashëgimi. Sepse amanetin e lanë për çlirimtar të ardhshëm. Ata duke dhënë shembullin e tyre ideal përmes dhënjes së jetës, u bën pararendës të vërtet të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Prandaj do të kujtohen e do të nderohen gjithmonë edhe prej institucioneve, po mbi të gjitha prej popullit edhe prej qytetarëve të Republikës Kosovës. Lavdi. Ot marrop zotit marrop.